Mirëmëngjesi të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot është 19 nëntor dhe ne kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarje të më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Nëntor. Ngjarje 1444, Betejë e Varnës, në detin e Zi, Sultan Murati II mund kryqëzorët. 1619, René Descartes i sheh ëndrat që e inspirojnë për të shkruar veprën Meditation on First Philosophy. 1793, Franca i jep fund detyrimit të adhurimit të Zotit. 1924, u vra Dion Obanion, udhëheqës i bandës North Side Gang. 1918, Polonia shpall pavarësinë. 1928, Michinomiya Hiroshito u kurorëzua perandori i 124 Japonisë. 1950, diktatori spanjoll Franco i jep fund luftës në Gibraltar. Lindje 1759, lindi Friedrich Schiller, poet, dramaturg dhe historian gjerman. 1928, lindi Ennio Morricone, kompozitor italian. 1936, lindi Muntaz Dhrami, skulptor shqiptar. 1976, lindi Shefki Kuqi, futbollist. Vdekje 1891, vdiq Arthur Rimbaud, letrar francez. 1938, vdiq Mustafa Kemal Atatürk, oficer turk, pasha dhe politikan, themeluesi i Turqisë moderne. 1982, vdiq lideri sovjetik Leonid Ipar Brezhnev, vdes nga sulmi në zemër në moshën 75 vjeçare. Atë e pason Yuri V. Andropov. 2001, vdiq Ken Kesey, shkrimtar amerikan. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Ennio Morricone, i cili është një kompozitor dhe dirigjent italian. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Ennio Morricone, lindi në Rom 10 nëntor 1928, vdiq më 6 korrik 2020, ishte një kompozitor, dirigjent dhe aranxhues italian. Karriera e tij përfshin një gamë të gjerë zhanresh kompozicionale, duke bërë atë një nga kompozitorët më të rëndësishëm, më pjellor dhe më me ndikim të filmave të gjitha kohërave. Trajnimi i tij i parë muzikor u zhvillua në Konservatorin e Santa Cecilia në Rom, ku u diplomua fillimisht në trumpet dhe më pas në kompozim, në drejtimin e kompozitorit Goffredo Petrasi. Ai ka shkruar muzikën për më shumë se 470 filma dhe seriale televiziv, si dhe vepra të muzikës bashkëkohore. Muzika e Morricone është përdorur në më shumë se 60 filma të vlerësuar me çmime, si një aranxhues i ri për kompaninë diskografike RCA Italiana, aktiv në Rom në atë kohë. Ai gjithashtu kontriboi në formimin e tingullit të viteve 60 italiane, duke krijuar këngë të tilla si Sapore di Sale, Il Mondo dhe sukseset Edoardo Vianello, Dino, Gianni Meccia dhe me të gjitha Gianni Morandi. Duke filluar nga viti 1946, ai kompozoi më shumë se 100 pjesë klasike, por ajo që i dha famë ndërkombëtare Morricone si kompozitor ishte muzika e prodhuar për zhanrin perëndimor italian, gjë që bëri atë të bashkëpunonte me regjizorë si Sergio Leone, Duccio Tessari, Franco Giraldi, Giulio Petroni, Sergio Solima dhe Sergio Carbucci, me tituj si Trilogjia e Dollarit, Një armë për Ringon, Përballja, Heshtja e Madhe, Mercenari, Emri im nuk është askush dhe Trilogjia e Kohës. Nga vitet 70, Morricone u bë gjithashtu një emër i shquar në kinemat e Hollywoodit, duke kompozuar muzikë për regjizor amerikan si John Carpenter.
Brian De Palma, Barry Levinson, Mike Nichols, Terence Malick, Oliver Stone, Roman Polanski dhe Quentin Tarantino. Morricone shkroi muzikën për më shumë filma të nominuar për çmime Oscar si Days of Heaven. Në vitin 2007 ai mori çmimin e nderit të Akademisë për arritje të përjetshme për kontributin e tij madhështor në artin e muzikës së filmit, pasi ishte nominuar 5 herë midis 1979 dhe 2001, pa e marrë kurrë çmimin. Më 28 shkurt 2016 ai mori Oscarin e tij të dytë për partiturat e filmit të Quentin Tarantinos, për të cilin ai fitoi gjithashtu Golden Globe. Morricone ka fituar gjithashtu 3 çmime Grammy, 3 Golden Globes, 6 BAFTA, 10 David di Donatello, 11 Nastri d'Argento, 2 çmime europian të filmit, 1 luan të artë për arritje jetësore dhe 1 çmim Polar Music. Ai gjithashtu ka shitur më shumë se 70 milion diskje. Ai ishte një akademik i plot i Akademisë Kombëtare të Santa Cecilias dhe një antar i shoqatës Nova Consonanza, e angazhuar në përhapje dhe prodhimin e muzikës bashkohore në Itali. Me 26 shkurt 2016, ai u nderua me yllin me numër 2574 në Hollywood Walk of Fame. Me 27 dhjetor 2017, ai mori nderin e kryqit të madh të kalorësit të urdhrit të meritës së Republikës Italiane, gradën e dytë më të rëndësishme. Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për parat. A e dini se si kanë evoluar parat ndër vite? Paraja është çdo gjë që zakonisht pranohet nga një grup njerëzish për shkëmbimin e mallrave, shërbimeve apo burimeve. Çdo vend ka sistemin e vet të këmbimit të monedhave dhe parave të letrës. Në fillim njerëzit shkëmbinin një të mirë ose një shërbim për një të mirë apo një shërbim tjetër, për shembull një qese oriz me një qese fasule. Sidoqoftë, po nëse nuk pajtoheni për të shkëmbyer diçka në këmbim të diçkaje tjetër, për të zgjidhur këtë problem njerëzit zhvilluan atë që quhet paratë e mallrave. Një mall është një element bazë i përdorur nga pothuajse të gjithë. Në të kaluarën sende të tilla si krip, çaj, duhan, bakti dhe fara ishin mallra dhe prandaj u përdorën një herë si para. Megjithatë, duke përdorur mallra si para kishin probleme të tjera. Mbajtja e çantave të kripës dhe e mallrave të tjera ishte e vështirë dhe mallrat ishin të vështira për të ruajtur ose ishin prishëse. Objekte metali u prezantuan si para rreth vitit 5000 para Krishtit. Në vitin 700 para erës sonë, lidianët u bën të parët në botën perëndimore për të bërë monedha. Vendet shpejt kishin hedhur në qarkullim disa monedha të tyre me vlera specifike. Metali është përdorur sepse ishte në dispozicion i lehtë për të punuar me të dhe mund të riciklohej. Që në monedhat e para atyri u është dhënë një vlerë e caktuar, ai u bë më e lehtë për të krahasuar koston e artikujve që donin njerëzit. Disa nga paratë më të hershme të letrave të njohura datojnë në kinën e lashtë, ku lëshimi i parave të letrës u bë i zakonshëm rreth viteve 960 dhe 1960. Me futjen e monedhës së letrës dhe monedhës që të çmuar, paratë e mallrave evoluan në para përfaqësuese. Kjo do të thotë se ajo që paratë u bë nuk dihej të ishte shumë e vlefshme. Paratë përfaqësuese u mbështetën në një premtim të qeverisë apo bankës për të shkëmbyer atë për një sasi të caktuar argjenti ose ari. Për shembull, ligji i vjetër britanik i pound ose pound sterling u garantua një herë që të rimbursoheshin për 1 kilogram argjenti të pastër. Për shumicën e shekullit të 19 dhe 20, shumica e valutave u bazua në paratë përfaqësuese nëpërmjet përdorimit të standardit të arit. Paratë përfaqësuese tani janë zëvendësuar nga paratë e fituara. Fiat është fjala latine për le të bëhet. Paras tani është dhënë vlera nga një qeveri apo një dekret i qeverisë. Me fjalë të tjera, u bën ligje të zbatueshme ligjore për tendera. Me ligj refuzimi i parave të lishme në favor të ndonjë forme tjetër të pagesës është e palishme. Origjina e shenjës së parave e dollarit nuk është e sigurt. Shumë historianë gjurmojnë shenjën e dollarit para ose për meksikanët se në spanjisht P për pesos ose pisates për pjesën e 8. Studimi i dorëshkrimeve të vjetra tregon se S-ja gradualisht u shkrua mbi P dhe dukej shumë si shenja e dollarit. Në 10 mars të 1862 u hodhën të parat letrat e para të Shteteve të Bashkuara. Emërtimet në atë kohë ishin $5, $10 dhe $20. Ata u bën ligjërisht të shenjtë me aktin e 17 marsit të vitit 1862. Përfshirja e In God We Trust në të gjithë monedhat kërkohej me ligj në vitin 1955. Modeja kombëtare u shfaq fillimisht në para në letër në vitin 1957, në $1 në certifikatës silver dhe në të gjitha rezervat federale të shënimeve që fillojnë me serinë e 1963-shit.
Erma filloi si një projekt për Bankën e Amerikës në një përpjekje për të kompjuterizuar industrinë bankare. Mojicëroja ose njohja e karaktereve magnetike të bojës ishte një pjesë e Ermës. Mojicëroja lejoi kompjuterët të lexonin numrat e posaçëm në fund të kontrolleve që lejonin ndjekjen e kompjuterizuar dhe kontabilizmin e transaksioneve të kontrollit. Tani u ftë të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e premte. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me vranësira dhe rreshje shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Ero do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 11 metër për sekond në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen tallgëzime deri në 5 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 11 deri në 12 gradë Celsius. Kukës 5 deri në 7 gradë. Peshkopi 8 deri në 13 gradë. Tiranë 12 deri në 14 gradë. Durrës 15 deri në 16 gradë. Kavaj 16 deri në 17 gradë. Elbasan 11 deri në 16 gradë. Berat 11 deri në 16 gradë. Korç 5 deri në 11 gradë. Vlorë 15 deri në 18 gradë. Gjirokastër 10 deri në 12 gradë. Sarand 12 deri në 13 gradë Celsius. Tani u ftë të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e premte. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me rrezë dielli dhe rreshje shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 11 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic 6 deri në 11 gradë Celsius. Podujev 5 deri në 11 gradë. Skënderaj 4 deri në 10 gradë. Pej 7 deri në 9 gradë. Prishtinë 7 deri në 11 gradë. Gjakov 6 deri në 11 gradë. Malishev 6 deri në 10 gradë. Gjilan 5 deri në 11 gradë. Ferizaj 5 deri në 11 gradë. Kaçanek 5 deri në 10 gradë. Prizren 5 deri në 11 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të takohemi sërish nesër po në të njëjtën orë. Ndërkohë ju ftoj të ndiqni programacionin në vijim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.